shumë. Sikur të nderuar dhe zonja dhe zotri, mysafir të nderuar, siç po e shihni, ne jemi rikthyer me sezonin e ri të show spektaklit ton Odeon. Dhe bashkë me Naimin kemi vendose edhe në mes tjerash edhe një rubrik të re. E kemi tituluar Histori Kënga. Gjithsesi nga dëshira për të sjell nga opusi i jon i art nga këngët tona të bukra që nga njëherë nuk ja u gjejmë dot as autorin. Dhe mora shkas nga kjo që sonte ta sjellim dhe të flas pak për këngën Mora Testin. Kënga Mora Testin është një këngë popullore, burimore, të cilës nuk i dihet autori. Dhe ban pjesë në grupin e këngëve baritore. Bile në fillim ishte këndue Mora Testin në burim me shkue. Dhe ndërko, tani veç jam dhe e emocionuar, për t'ja dhën interpretimin brillant, neve na kujtohet të gjithve ikona e muzikës zonja e nderuar e madhja Nexhmie Pagarusha. Të cilën e mbaj mend të gjithë. Dhe unë kërkoj nga regjia që ti përcjellim pak sekuenca nga interpretimi i saj brillant. Vërtet, ikon dhe e pa diskutushme. Dhe unë sonte kam vendosur që këtë këngë ta sjell në një interpretim të cilin e kemi pregaditur bashk me interpretim live nën udhëheqjen e artistit, udhëheqësit artistik zotri Afrem Sadikut, që unë shpresoj që do të rikthejmë në një mënyrë dinjitoze. Faleminderit shumë dhe shkojmë me këngën Mora Testin.
Lele Caciorele. Lele Caciorele. Ai Caciorele ca jeme. A, po jeshëm. Po të pësyni kështë në shkohë. Po të pësyni kështë. Kështë në shkohë. Kështë mirë, ti si je? Kështë në një mirë. Mirë, ju falem derit. Kunem, po jeshëm, në paske në drejtë. A, po të pëlqen, a? Po shumë. O, zëtë, zëtë, mashallah, mashallah. Ta është prek e hunën të në ondë, këtë në herë prekshin edhe hunën edhe... Po, më të përë, në që të jemi të ashtë. Dikush, që ashtë të temer? Në gëbren e emë, se të në verën si na po. Të të në gujam. Me bo, me pas mundësi, me qenë na këto, një fabrikë të pampirësave. Milionera buhëm, milionera. Pse? Pse se na ka të shkojmë, më të bojna, më të bojna. Ja, isha! Po, po, tanë verën një më kam ndeti. Që, pa bëdhë mjerë? Po, dhe, po, që shtë kejtë po menojnë, aha, ndeti e knaqë, në hamam. A se konë hejsa? Jo, jo më konë. Po? Po mu knaqë. Se shka të bojnë? Nuk është kërru për ati në naltë, kjo në në vakive, më knoqa, më pushua, diçka, ja, ja, ja. Mirë. O, qëva, ajde, po bom gati me shkundeti, rëthirë, shihërit e hanëme. Shihëritin? Pa, irë tha, ma mirë tha, po shkojna bashkë, po vina tha me juve, sa ma kalablak, qa që ma mirë kalojna, a ne i knej. Una la u menova, hajtash për një anë për 10 ditë, da është i rimas në jone me burin të me njërin të më knaqën, pushojna, ani, thash, ani bre po shkujna. Tu që umë shkum, hopë tërtë në Shqipniko e kina banesën. Shkum atje u bënëm gati, shpë shkujna më plashë, si e na ullë, ne. Veç kërja ka njësë, renë, familia e sajda me ardë një ka një, o, ma kanë marë bre ftyrën. Ftyrën ma kanë marë, asë nuk dishin me nejtë në plajë, asë nuk dishin me nejtë në restorantë, asë kërkon bre heqë, kërkon. Lutë kësh, ju kishë qëllë bre goja, kur nuk merë ke fëjnë, bile ka fëllke, asë pikë, asë presje, veç fëllë. E këshërësha unë e në plajë, mësë më shty me ta, ajo fëllë unë e këshërësha, normal, që kam i bo? Këshërë ajo fëllë, këshërë fëllë. O në hetë dikur i pava që atje dhe djemë lujshin sha. Ta shëhret, këshirë në thasha ta djemë që atje u knaqen, po lujnë sha. Heq, bërë. Zdi që e kështë gjithë, dikur në ala shëhret. Ha, a e din thash pëse femnat nuk lujnë sha? Tha pëse, thash se duhet shumë kohë e gatë mës me full. Ha! Nuk e ka marrë vesh. Jo, a? Ja, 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 se murë vesh, qeq. Fal, mos di me t'kallzu. Na një të zajke sojna, fort në pëlqeni herë në fillim. Në mosh, këgja do vjetë në em, këgja, pëdin? Po, dhe ke qaqë, bukur, ëzët, thu, am edhe një parë syta, shë. A jë, si carit, vike, na i bike, do kafe, shkoj, ke 2-3 satë, kush të shifke. Vike apet që ashtu shkoj ke 2-3 sasë të shqip ke kush. Kjo, zi e terë të full për to, fëllë. Zdi shë aqysh mi jam shirë gojen, të shë a hej mërë Allah, që janë një diçka, zdi të jetin, aja kur s'ka full, a e vishë në telefon rike. Po? Ja, e kishë haru me telefon me kejtë veç folke. Ta shë oti, shuhret be, po ta shë njëherë bre kanë me dika, di njëherë desë njëri, qërësha me më shirë gojen se më plosh, plët njërë. Folle, diku, o shihret. Aha, tash, da din qka, a e din thash që njëri kur des, a i nuk e din që o dik. Tha jo, po thash që ashto njëjtë është edhe kur je hajvan. Nuk e din që je hajvan. Njërë të di. Te u të patë ndërpreve që ma kujtove që aty që të fulë rame, për një po e qënë njona burin të doktori. Për i thë, doktor, vesh po fletë në gjumë.
A e këshyri pak, tha, po s'ka qare se se lënë ti gjithë ditën me fola, a i dikun do të me foli. E danësa ka ka pëzhuri i ditë, s'pa të shumate. Ku. Na ta erdha jo qikatezës, me nejtë aty të na, pak edhe dni me, këshër, shafër të bukur, e këshër. Dikur pe aba i thash, Allah i lë thash, apo më kalëzën të sovjet i ki, aja po më këshyri për kështë ta 30. Mu më kishë oj kry qikach, pe fjallëve, tu fol kjo. Më zemër, se në ftyrë, po të shihët që i kizi du piramidat e gjithë. Qash! Ja, bre, tha, po, tash, qëre, nuk o lidi sa vjeti kive, një me, thash, mu duk, po duk, është aeroplan, bum, thash, fort bukur, po duk, është pamjen, perfekt. E, tha, për pamjen e bukur të femnës, tha, vynë vitamina shë. Shë, na e më ti si doktor s'ki nikur, gara? Ja. Ja, sënë s'kësha pasu. Shë. Asë ju s'keni ni? Ja. Ja, sënë, ja. Ta shushbre shë, dinko. Ja, tha vitamina shë dhe veç keshke. Kalëzëmbre qka qa, ja? Tha shtikla, shminkat edhe shvaleri. A, që këj treshti qka të? Ma? Tha po. Thasht të na, thasht fjallës shvaleri thojnë burave të martum. Po të tha po, thasht adin bedi që isha ta në të martum, adin nuk kom mirë, jo. Tha jo, tha pse? Thasht s'po di be që shme ta spjegu. Thasht burat e martum janë për pas që janë të në zonën, thasht janë, a bedin e më si kura i kimi, i kim banka, kur shkesh. Po? Ti mund shme përdor për një kotë shkurt, po me vetës në merë. Jo, vëlla. Aja, njështë shto me kesh. Po, tha, ja, tha, vishla dhe një fjallë, tha, jetu e thonë nga bimë, tha, cëllën, tha, nuk thohët bur i martum. Tha, shë qysh thohët, pro, si mbas te e shvalera, jo, tha, shpo qysh, tha, bur me aftësit kufizume. I kufizum. Tha, shë, ja, unë e mo, tha, shë sunë rriqë të. Unë e thash përshkoj në nulqin të bardha, me të knoq pak shpirtin, me pushu edhe pik edhe u qova une. Kur të quna ta kejt ma halla, gjysa e plajës, po vina edhe na, po vina os, po vini, thash është me burë temin. Jo, po vina, të quna dhe ata edhe. Po vina tha të bardha, se atje tha në Belvedere, botra neja e mirë. Krejtje nërë dhe mikë, lërë krejtje nërë. Leo, krejtje nërë, besëm. Edhe në si starë me flejtë, mirë. Po, i vendosa unë, e. Ta është bërë gjënë tolë me një kalablak, ta hotelin, ta vese e shproza. Tu vendosëm të ajo në hotel, si starë. Dhe isa jo në bogat, jardë në këshami, hajde, po shkojnë ata në Belvedere, më knoqë. U qumë, shkumë, naj, që shtë mojke, bre, që shtë. Se jo përdore, po që shtot mojke shëhreti. A shëhreti, po dhe. Për pas që falke, do me thonë mojke mësëm ikë, po ngëm. O, shkuma të, veni mirë, andër, muzika e mirë, neja lëqë. A kënë e ke leotrimi që atë? Ja, së konë leotrimi. A qëtonë së konë? Së konë qëtonë, qëtonë kërë kërë Bajram Dëbra. A Bajram Dëbra! Mja hongërat gërklanë të mirë që e ka. Ne ja loqë pëthëm, shëhriti së nalke, bede, ngre. Dikur zisha na e më qka me bo, u qova kështë me kësy, thasht i ki pak pëjsoj na ja mas me. Ma oj i kryt qaq pëj sikletit, marrë në thu, e të rëzohna. Jëm rëzu qaq keq, që kur jëm qunë kom, kërejt aty rëshin aplauz shuploka mas mije. Tu menu që po bëj break dance-une. A po, a? A mi mirë original pas ka dole. Original. Aj që qëja burri jem po vjen me një dorë, kështë se tjetër në kishë në telefon, zonë. Kishë e po më një manë, në adi me shku më ullë. Ta shtu shku i kanorë dhe atina shësni, aty ata rishin me një kafe. Ta shu në peni, pi thët aj shuk i vetë. A po vjen sonë të në kafe. I jam me kitë zëjën teme, bre. Aj po pedina, po apo vjen.
Në mujsha, në gëvi. Në mujsha, në gëvi. A mos mujsha vi. Budala. Po, dhe po. E ta kopi një cup Viagra. Ha! E tja hos në në trrrr, tak. Mira e tini, ne. Ashtë në kishë më munoll. A o që halakatu, këtëse, pra no, une, kesh, e këqyrësha, pra shqa e të bo, a, ta më kanë sëllmu shëjtonat, bre, më kanë sëllmu, po halakata, që të rejtë më krejtë, e këqyrëshë, të zakja vetë mu, knaqe, vetë, të zakja. Kyrë, ku ku tha u knaqëm, kur që si pushimi, si në konë, tha me dhe ditë shka, tha shka, a shkën e tha dhe dimni, që shto tha ju familja, pushime, kësh? Po, i shkojnë ata është nërva një një tjetërit. Po. Një herë të kena jepët mundësia, ti kalojmë disa minuta me njërës që i duam. Dhe pasta e kemi me mira orë për të folur për ta. Viktor Hugo. Viktor Hugo. Mirë. Masi e më urë që atë falë kohëra, më ujtja i pasë.